Ladies and gentlemen, zonja dhe zotrinj, kemi kënaqësinë t'ju prezantojmë evolucionin e lidhjeve shqiptare. Ose ç'na erdhi dita, ose ç'këndoi bilbili. Më në fund edhe pali do të bëj pa gili vili. S'ka vend më të përshtatshëm se ku me pa dashni, se me kap një nga këto zotka tu lart në malsi. Nan, bab, i thash do t'u tregoj çikën që ma ngreu shkurin sa herë që e shikoj, sepse sot në mëngjes edhe me të e fola. Edhe vajza që unë dua do mbetet veç Manjola. Jo, Gjylja? jo, Donika? Ne, Vojsava? jo të hëngër qimthi, Leze ç'menon ti. Jam shumë dakord, Leze. Qikiri bom bom bom. A më të qon bordel kur them që ti këto goca s'kem me prek, se ty t'kemi martuar që kur ishe beb në djep, yeah! Se kështu e do kanuni dhe çdo çuni do i jepet nusje që ka zgjedh familje vet. Si e nana? Tani më dëgjo mor palë dhe gradoje atë mendje, se sot ti do takosh për herë të parë nusen tënde. Le të filloj dasma, nga vatra t'hiqet bloza, se nusja jote zhgoce prenit bukurosh jamoza. Jo! Ke ka zbukuru, ishte më e shëmtut ndjep. Shoqa Tefta, a ndaloni pak t'u them ja dy tri fjalë? A ke ndo pak dëshirë të shëtisim bashk në park? Pa tjetër, mor shok, dëshirë kam pas për jetë të shëtisja me të vetmin çun që ka një biciklet. Nga dal ju kam studiuar, kur hyni në repart. Nga gjitha vajzat tona keni dhëmbët më të larë. Loni të betohem, je i pari çun oficine që edhe pse jemi afër, nuk mban erë benzine. Ah, moj Tefta, ta dish sa kam pritur të vinte më në fund dita të të kisha ty ngjitur. Ndoshta po nxitohem, por a mund shoku punëtor të afrohem një sekond, të të prek pak me dorë? Ah! Ah, më shoqa Tefta, sa i lumtur do të isha që një ditë të t'i puthja një nga një kallot në gishta. Kam një dëshirë të nxehtë. O Zot, mos kuqen faqet. Dua që një ditë i ruajmë njëri tjetrit bashkë mustaqet. Ah, moj shoqa Tefta, kërkoj mos më keq kuptoni, po për kokë të Enverit plisni prapë e mos ndaloni. Dakord, more shok, po e lë veten të lirë. Imagjino një fushë me grurë e ne të dy të shtrirë. Era e fshatit dhe në sfond një gërnet. Ti do të afrohesh, po unë të afrohem vet. Zemra na rreh dhe trupi është i nxehtë, por ti e mban veten si një komunist i vërtet. Kolektivi është larguar e na ka lënë në paqe. Kur ti befas afrohesh dhe më puth në faqe. Çfarë të më loni? Mbarova. Eh. Ua, po si? Mirë thonë që dashuria para martesës është zjarr. Loni më puth. Me ty e kom, që nuk merr vesh qa bohet. Rri me mua, hapi veshët e mëso si flirtohet. O Rusho, si ke qenë, e pas ke bythën alamet. I ka zemra se më duket se sot kapa peshk me lek. Hajde Rusho, ulu pran, qa do lali të të marr? Nga një Dom Perignon apo shampanjë me fishek zjarr? Që ke shumë i mirë, sa shumë që më kënaqe. Po para se të pim, a ta hajm nga një sufllaqe? Pa tjetër macke vogël, të blesh do gjë që do. Me që hap muhabeti, me vëmendje më dëgjo. Dua një iPhone dhe një çantë Louis Vuitton, një palë këpucë Versace dhe pushime në Bangkok. Po i bëre këto, do të vi në humor. Dhe po erdha në humor, të na do të bëj zbor. Mos prit më i dashur, asgjë tjetër s'ka ngel, veç se të hym në BMW dhe të shkojmë drejt në motel. O ta ungsha zemrën, oj mos të marrë mësysh. BMW-ja s'është e imja, unë kam atë Golfin dysh. O, më çmende fare, të shkojmë. Si the, mos si the? Golf dysh! Tutje e mor pa buks, e mortja që s'të ha, i gënjeni gjitha gocat që t'i blini me para. Por mua nuk më hedh me këto gënjeshtra të hershme, se ndryshe nga të tjerët, unë jam vajzë e ndershme. Mirë bëri që iku, se një çun serioz si unë nuk merret me kurva.